أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلا نلمس إذا كان الله عز وجل صلوات بيغاميته صلاة والسلام يا متكسيك لإجازة بني برسي كورن ورا برتي يمين آيات تاجليمت duke shkoqitur mësime dhe porosi dhe dobi nga këto ajete. Jemi në dobit e ajetit ku Allahu Azza wa Jall tregon për zbritjen e Kuranit në Ramazan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رمضاني موين تتسلين زبيتي قرآني ودل للناس تتسلي شو زوش بنيرزت وبينات من الهدى والفرقان وقرآني وش جروس يدبرتيت سنقا كوتا. فمن شهد منكم الشهر فليصم اي تتسلي برزنتوني كتمويت بكم رمضان عرين لتجرويا ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخرى ndërsa kush është i smut ose është në udhtim e kompenzon më ashtë ditë që i ka me të pa gjithë Ramazan e pa kompenzon mas Ramazanit. Yuridu Allahu bikum ul yusr, me të gjithë këto dispozita që Allahu wa ka sëru juve, Allahu dëshiron lehtësinë për juve, wala yuridu bikum ul usr, e asëse nuk dëshiron Zoti me ngarku juve me diçka që smuni me bëhet, wala tukmilu al-iddah, që ti plesoni ditët e agjërimit, ole të kebiru Allah, edhe kur të shihni hanën e muaj që uajl, ta madhroni Allahun Azza wa Jall, ala ma hedekum, që Allahu ka uzu, ole allekum të shkurun, në mënyrë që jeni për atyre që të fëndroni Allahun Azza wa Jall. Për dobive nga kjo jetë është që hyrja e muajit, apo muajve hënor, Ramazanit konkretisht këtë rast bëhet për mes, do thotë, pamjes së hanës, do thotë, për të asyje, pejgamberi sa më tha, لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه مس فيلون اجريم درس حتى شوفني هون حتى شفني ده مس ابرشني اجريم مس بوني بايرام درس حتى شفني براس براب هون انداي ده ثوت هيريا مويت هجري بعد برمس شيكيميت ده ثوت بي نيرزве چه يان بسروشم e pasaj ata bartin lajmet e këtjera që u pa hana. Gjithashtu prej dobive është Allahu Azza wa Jall i caktoi do thotë vlerat e ditëve, edhe i caktoi vlerat e disa muajve. Për të syë Allahu tha: "O Rabbuke, yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Zoti Jellal wala krijon çfarë doja dhe zgjedh çfarë doja i Jellal wala. Andaj Allahu ka zgjedh muaj nga 12 muajt e vitit, për muajve e zgjedh muajin Ramazan. Ka zgjedh net, prej netve zgjedh natën e kadrit, ka zgjedh ditë ditë Arafatit, pasaj ditë e gjumo edhe kështu më radhë, dhe kjo është prej gjërave që i zgjedh ai që donë gjelle, gjelle, uala, dhe asë kush, do thotë, pi krijesëve Zotit nuk guzon me vequ, asë ditë, asë natë, asë moment, asë qast, do thotë, pa pas në një argument fetar, kuran apo sunet. Shia qartë prej dobive, thot edhe lishmëria mes Kur'anit dhe agjërimit, që bile disa djetarë kanë thonë që muaj i Ramazanit është muaj i Kur'anit, që ne ebë me kuptu që muslimani vazhdimisht duhet me qeni lidh me Kur'anit, muslimani vazhdimisht duhet me qeni lidhur me librin e Zotit Gjellewala, mirë po konkretisht edhe veçanërisht në këtë muaj të bekum të Ramazanit, edhe pse na ju kemi të regu, do thotë në zonës të ndërum, që në Ramazan pauzojmë nga mësimi i Kuranit, mirë po, nuk pauzojmë nga leximi i tij, do thotë mukabeli apo hatmi që kënaqë çdo ditë, 45 minuta para namazit dhe ikindis, unë do thotë lexoj pasaj juaj për cilëni. Prej dobive është Allahu Azza wa Jall na ka leju që ta madhrojmë Zotin Xhele Uala, do thotë kur përfundojmë do thotë veprën e mirë, siç është do thotë tekbiri kur muslimani e përfundon agjërimin e Ramazanit, kur besimtarët në ditën e bajramit dhe thotë thojnë tekbire. Për të syje, thotë,
madhrimi i Allahut azza wa xhel pas përfundimit të një ibadeti duhet patjetër me u pasu me argument me delil. Për këtë arsye ulemaja kanë thënë diku bazuar në këtë ajet, kur përfundoje iftari i fundit i Ramazanit, është e pëlqyeshme që njerëzit të bin të këbire, dhe thotë në natën e fitër Bajramit. Uzimi i Kuranit përfshin edhe uzimin për të pajis me dje, po edhe uzimin për veprim. Andaj Allahu na uzon për të pajis me dje dhe na uzon se si të kryim punën, qëfar forme edhe qëfar mënyre. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall tha wali tukmilu al-iddah wali tukabbiru Allah, ti plësoni ditët dhe ta madhroni Allahun Azza wa Jall, duke thënë Allahu Akbar, Allahu është më i madhi, që pas çdo përfundimi të veprës muslimani le ta dinë që Allahu është më i madhi, në mënyrë që të largohet nga besimtari dhe besimtarja vetpëlqimi, menjëmasia eventuale që ka mundësi do thotë me kaplu kur ai e kryen ndonjë ibadet. Gjithashtu agjërimi nuk agjërohet. Ramazan nuk agjërohet pa u vërtetuar hymja e hanës. Dhe normalisht dita e dyshimt që do thotë nuk dihet a është dita e 30 e muajit Shaban ose dita e parë e muajit Ramazan. Në këtë rast do thotë nuk agjërohet, posa se vërtetuar thonë shajde min kumushar, kush e kupton se është Ramazani, do thotë feljesum le të agjëroje. Për arsye ka thonë ulemaja do thot do ku bazu në fjallë Amar ibn Yasir radiallahu an men saume jehu me ledhi ju shekku fihi për këta sahabe në Qasim sallallahu sallam, ku shë gjëndit në dyshin dhe se do thot e ka kundështu rrugun e pejga me jetar i sallallahu sallam. Peri do bivë është e në shëria me bënijet unë alel jusr. Islami është ndërtum do thot mbi letësime, nuk ka arme ingarku njerëzit jashta mundësive që i kanë. Gjithashtu anë në lëmëshëka, të gjithë të isirë, vështërësit sjelen, dhe thotë, lesime në islam, si që është puna e, kur je njeri i smur, kur është, ka është vështërësi islami gjenë lesime, kur është i smur, islami gjenë lesime edhe për agjërim. Gjithashtu Allahu Azogjel nuk obligon të shka prej dobive, dhe thotë fetare, nuk obligon të shka qoftë agjërimi, qoftë namazin, e që këtë mos të aboj me urtësi dhe me dijetë veçantë. Gjithashtu besimtari duhet që me pas kujdes me i bo kaza ditët që i kanë met pa agjëru, kuptohet me njet edhe mos me i banu ato dit, nga se Allahu Azza wa Jall kërkon për neve që shpejtojnë me i kry obligimet ndaj ti gjellewala në mënyrë që plëcohet norma e kërkuar e Ramazanit dhe ditëve që të kanë bet në Ramazan që të arrish problemin e Zotit gjellewala. Gjithashtu kur Allahu ta mundson me prezantuar Ramazan, kjo është begati e veçantë në veti. Duhet falenderoj Zotin për të. Dhe kur Allahu ta mundson me arrit Fitr Bajramin, me përfundu agjërimin në mënyrë më të mirë të mundshme, me shëndet edhe kështu me radh, edhe kjo apo edhe një gjë e tillë ngrihen në vete, do thotë falendrim. Duhet patjetër me falendëruar Allahun Azza wa Jall. Gjithashtu fillimi dhe thot me rënjën e tekbirave në Bajram fillon dhe thot me përfundimin e natës fundit të Ramazanit, dhe thot përfundon Ramazani dhe thot me përfundimin e dillit apo me përfundimin e dillit të ditës fundit të Ramazanit hahet iftari, përfundon çdo gjë dhe hyn nata e Bajramit. Nga ky moment fillon nata e Bajramit dhe besimtarët bindin tekbire për të madhruar Zotin xhelalu ala. Kto ishin prosisht një 13 dobi nga jeti i tretë i agjërimit shëhru Ramazan aledhi. Ramazani është muajit e të cilin zbriti Kurani dhe në fund të ajetit, dërsa për ajetin e veçan që Allah ka fut me të ajetit, amës ajetetve të agjërimit që është ajeti para fundit, i agjërimit është i dha sajle ka i badja, anni fejni karib, ku të pjusin rëbëtemi për mu, njëm afer. Për këtë ajetë të flasë, mishallah në ligjëratën arshme, në zotit e në smira, alhamdulillahi rabbil alamin.